Do të shohim tani përmes një komunikimi që do të kemë me Adiola Albanin e Meteo Alb se si paraqitet situata meteorologjike në vendin tonë, po mbi të gjitha çfarë parashikimesh ka për momentet e ndryrimit të viteve, si do të jetë moti në fund vit, le të themi. Përshëndetje Adiola. Përshëndetje. E nisim se si është situata në fillim. Të gjithë kemi ndjerë një mot të ngrohtë këto kohë, është normale? Në fakt nuk janë temperatura normale të muajit dhjetor, pas janë rreth 2 gradë më të larta se vlerat normale klimatike, jo vetëm vlerat e mëngjesit, por edhe të mesditës, pasi kemi patur temperatura 15 apo 16 gradë Celsius. Në fakt presim që të kemi freskim të motit duke filluar nga mëngjesi i ditës së diel dhe në vijim. Vlerat minimale do të zbresin në vlerat tipike në minus 2 gradë Celsius në zonën malore, ndërsa ato maksimale do të jenë jo më shumë se 13 gradë Celsius apo 14 gradë Celsius në zonat jug perëndimore të territorit shqiptar. Edhe ditët e fundit të muajit dhjetor, duke filluar nga dita e hënë deri në 31 dhjetor, presin vlerat tipike të muajit në të cilin e ndodhemi. Për sa i përket kushteve të motit, kemi patur një paqëndrueshmëri duke filluar nga dita e djeshme, kryesisht vranësira dhe rreshje të pakta në territorin shqiptar, por duke filluar nga mesdita e sotme dhe dita e diel do sjellë rreshje mesatare dhe lokalisht intensive, kryesisht në zonat jugore dhe pjesërisht ato qendrore, më pak rreshje presin në veri, ndërsa në një pjesë të mirë të zonës malore do të kemi dhe rreshje dëbore. Sonte gjatë natës, por edhe pasdita dhe gjatë natës së ditës së diel. Ndërsa ne këtu për shembull në kryeqytet apo qytete të tjera do të ndjejmë rreshjet e shiut. Do të kemi rreshje shiu në pjesën më të madhe të territorit, vetëm zona malore, veriore, verilindore dhe më pak juglindja presim të kemi rreshje të bore. Temperaturat si do të jenë gjatë ditëve në vijim? Për sa i përket temperaturave të ajrit, presim të kemi rënje të tyre me të paktën 2-3 gradë Celsius gjatë mëngjesit, po ashtu do të kemi rënje dhe gjatë mesditës, duke bërë që fillimi i javës deri në fund të muajit dhjetor, vlerat minimale të zbresin në minus 2 gradë Celsius, ndërsa maksimumi jo më shumë se 13 apo 14 gradë Celsius. Që ditët e fundit të muajit dhjetor do të jenë në temperatura tipike të muajit në të cilin e ndodhemi. Rreshje dëbore nuk parashikohen. Për sa i përket rreshjeve të dëborës, duhet të mjaftohemi me rreshjet që do të bije në zonën malore, ndërsa pjesa tjetër e territorit do të ketë vranësira dhe rreshje shiu. Po, fillimi i vitit të ri si parashikohet të jetë, nëse i kemi këto rezultate gjithmonë? Për sa i përket fillimit të vitit të ri, java e parë e muajit janar do të jetë me temperatura më të larta se ato normale, duke qenë se do të kemi vijim të themi të temperaturave të muajit dhjetor, duke qenë se java e parë janari do të ketë vlera nga minus 2 ndërsa maksimumi deri në 13 apo 14 gradë Celsius. Presim rikthim të themi të vlerave tipike të janarit apo atit dimrit të vërtet me temperatura shumë të ulta dhe më të acartë mbas javës së dytë të muajit janar. E qartë. Adiola, faleminderit për këtë komunikim që patëm së bashku. Punë të mbarë në vijim. Faleminderit juve, festa të gëzuara. Gëzuar.